Të jesh blogere sot në Shqipëri. Duket hera herës si trend. Kështu bëjnë vajzat e bukura. Tregojnë hire dhe blerjet e fundit në rrjetet sociale. E më pas shkruajnë disa reshta në blogën e tyre. Një mënyrë shumë e mirë që të rinjt përfitojnë sot. Por pse jo, një mundësi e ardhë për që këta të rinjt të talentuar. Njëjt vepran edhe yllë shqiptar nga Maqedonia, Afrona Dika, e cila duket që bën një jetë më shumë me satarën, më të ardhrat e saj, nga rrjetet sociale. Mos harroni të bëni subscribe channelin Shqipëz, që të njoftoheni me lajme nga showbizi. Afrona Dika, pothuaj se sjell çdo ditë në vëmendje, diçka nga përditshmëria e saj. Nga udhëtimet, restaurantet e shtrenjta, hotelet e tash deri tek supermakinat. Një dashurie për të që sapo e ndau me gjithë fansat e saj në Instagramin e saj. Pas ndarjes nga Blero, aventurat e saja nuk kanë të ndalur. Megjithatë, ajo po pëlqejet shumë si për mënyrën si vendos të bëj paraqitjet e saj, për sa i përket stilit, për sjelljeve të saja prej një vajze të pjekur. Afrona Dika ka qenë një personazh shumë i përfolur kohëve të fundit. Kjo pas ndarjes nga këngëtari i njohur Blero. Mirpo, edhe pas ndarjes, Afrona ka vazhduar të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, me postimet nga më të ndryshmet. Afrona Dika pas ndarjes nga Blero, shitësi i ka rritur aktivitetet e saj, të cilat po i poston në rrjetet sociale. Ajo sot ka udhëtuar për në Londër, ku e ka pritur një vetur të jetë luksoze. Nuk dihet nëse është vetura saj, të cilën e ka postuar vet. Nëse po, për shumë njerëz të dhënë pas makinave të bukura, kjo është një dashuri e re, nga formën e vet të veçantë.